stata ex testile. Ma sta. Mendoj se ideja e departamentit diasporës edhe zotit Jaja Luka që mos me lën harres këtë plagë edhe këtë dhimbje të popullit tonë është vërtet me u respektu. Na duhet me punu ashtu si kem si jem deklaru gjithë që të mos larguohet askush më nga trojet tona për shkaqe të jetës ose për shkaqe po e quaj ashtu diskriminimit çfarë natyre qoftë. Fatkesisht, duhet të themi që edhe sot kemi largim të njerëzve tonë nga Kosova, posaçërisht të rinis, dhe na do të bëjmë përpjekje që të krijojmë kushte dhe mundësi që të kemi perspektivë për rinin tonë, që mos të ketë nevojë të shpëngulet dhe të gjejë vendin e vetë në vendin e vetë, sepse më kurku nuk ka ma mirë se në vendlindje.